Nëse e njëmësuse që shfaqet diku në një video duke dhunuar një nxënës, nëse diku tjetër në një klasë shfaqet një epizod ku në vend se të bëj detyrën, mësuesi bën diçka të shëmtuar e kështu me radhë. Janë gjëra të cilat janë sinjale për të motivuar dhe për të përmirësuar më tutje, e ndërkohë janë momente për në një farë mënyrë për të lehtësuar që një ferr u hoq nga baçja. Kthehen në momente ku pastaj fillon batërdia e ndotjes të përgjithshme psikologjike të gjithë dunjas, duke thënë ja kshu bëj mësuesi nëpër shkolla, ja kjo ndodh nëpër klasa, ja ku i çoni ju fëmijët. Dhe të gjitha këto për të projektuar në sytë e publikut iden se ata që qeverisin janë në fakt asgjë tjetër vetë se në krye të një ushtrie me bandit, me hajdut, me dhunus, qofshin mësus, qofshin mjek, qofshin punonjës policie, etjere, etjere, atere pa tjetër që edhe mjedisi i shkollës, pa tjetër që edhe hapsira në cilën ju të gjithë në veproni, rëndohet nga kjo situatë. Por, kësaj ne nuk kemi që fari bëjmë aqë më tepër në një kohë kur duhet të mbrojmë veten, duhet të mbrojmë fëmijët nga ato ekranet e smartphoneve dhe nga ekranet e kompjutereve ku hynë lumi i pandalshëm, i loj loj imazheve që normalisht nuk kam punë në mjedisin e përbashkët, i loj loj informacioneve të parë verifikuara, i loj loj lajmeve të reme, i loj loj shpifjeve dhe manipulimeve, është vërtet një sfit absolutisht shumë e madhe.